Aktualisht e ndodh në burgun 313, kam përshtypjen. Është transportuar në drejtim të kryeqytetit, pa diskutim që do të dalë për rivlerësim të masave të sigurisë. Kujtoj që ka masa sigurie pra për disa ngjarje të publikuara dhe të zgjidhura në vjeshtën e vitit. Nuk është shkojë direkt për të kryer dënimin. Shiko, dënimin ai do ta vijojë në mënyrë absolute sepse ka dënim për të. Po ka vepra të tjera që janë përtuar. Ka vepra të tjera që do të kenë pra rivlerësim masës sigurie. Pra kemi të bëjmë një personazh relativisht shumë kompleks pa në drejtimin e veprave penale dhe ngjarjeve kriminale të përfshira, një pjesë të cilave kanë vendime dhe një pjesë jo. Cokol, foto që ne shohim ndryshon me foton me pamjen e sotme. Pra ka përshtypje kemi të bëjmë me disa vite apo jo, foto që ka patur le të themi media shqiptare me jo, në fakt fotoja që sapo pam pak më herët është e javëve të fundit. E javëve të fundit, duhet të thënë. Kjo është foto e javëve të fundit. Fakt është një personazh që nuk është e ka ndryshuar shumë, të paktën në 5 apo 6 vitet e fundit, në fotot që ka qenë i updetuar pra në sistemet e policisë shtetit, por njëkohësisht edhe në fotot që janë dërguar pra nga Greqia, nga autoritetet greke. Diçka, kam një pyetje Sokol me interes. Si u bë mundur se ne dim që personazhet të këtij kalibri është shumë e vështirë që të ekstradohen? Ka qenë, duket se ka qenë një proces më i thjeshtë me Greqinë këtë rast? Ka zgjatur diku tek 14 muaj pra gjithë procedura. Nga momenti ku është arrestuar? Është arrestuar jo shumë larg kufirit, domethënë në një qytet të Greqisë. Për momentin nuk më vjen emri, por ka qenë në lëvizje me një shtetas tjetër, pra me një shtetas krejt tjetër, ndërkohë vet ka qenë me dokumente të Gjergjisë, pra me identitet të rrem. Ka patur një përplasje automjetesh në momentin kur ai është arrestuar, më pas policia e ka kapur dhe ka identifikuar se kemi të bëjmë pra me një personazh që Shqipëria kërkonte me do e mos prej kaq shumë vitesh. Okej.